probleme. Lideri opozitës Edi Rama ka premtuar se kur të vinë në qeveri asnjë nga të afërmit e ministrave apo deputetëve të tij nuk do të emërohet në ambasada. Këtë zotim Rama e bëri gjatë një takimi me studentë ekselencës, të cilët kur e pyetën për atë që ndodhi në Vjenë me një diplomat shqiptar, ai u përgjigj me një batutë. Kur nise të bësh pyetjen, thashë do thoja ore i re apo si re aty në Vjenë. Angazhohen në një patërdi në mes parlamentit për ngritur një val mbi hiqin. Mbi hiqin në raport me mua dhe me opozitën, po në fakt, mbi diçka që duhet rregulluar dhe ne do rregullojmë mbas 23 qershorit, dhe unë zotohem sot këtu publikisht edhe për diçka. Kush do t'jetë deputet apo minister ta harroj se do të çojë djalë, vajzë, dhëndër, krushk, kunat, hall, teze, gjagja, vajzë gjagja, djalë gjagja, deri te kushuriri i tretë në një ambasadë që përfaqëson Republikën e Shqipërisë. Takimi i liderit socialist Edi Rama me studentët kishte në fokus politikat e arsimit dhe punësimit të rinjve që qeveria socialiste do të zbatojë. Të rinjt kanë qenë në fokus edhe të Partisë Demokratike. Kjo forcë politike organizoi konventën për të rinjt, ku kryeministri Sali Berisha në fjalën e tij premtoi se do të rrisë më tej cilësinë e mësimdhënies në mandatin e ardhshëm. Sepse në Shqipëri programi i lirisë së qytetarëve, programi iniciativës lirë, jo vetëm nuk krijoi rritjen, por shënoi ulje të papërsisë. I pyes një pak, shtroni dhe pyetjen tjetër, sa vjetra mirave në pune u shpëtun nga shkatrimi duke mbrojtur Shqipëri nga kriza. Mëtej Berisha u ndale dhe tek reformat anti-kriz që qeveria ka ndërmarë, si pasojë të cilave nuk u rrit papunësia. Duke thënë këto,